Shfaqja Jezu Krist Superstar vjen sot në datë 5 dhe nesër në datë 6 në teatrin Art Urbina në orën 19 me regji nga Altin Basha. Ne do të diskutojmë pikërisht për këtë shfaqje dhe emocionet që ajo përcjell me aktorin Donald Çehu. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes Donald. Mirëserdhë. Mirëmëngjes Flori. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Një vit i mbar. Këto sloganet e vitit të ri. Tamam, tamam. Megjithatë, Donald, jemi mbledhur sot për diskutuar për një shfaqje e cila është shumë e rrallë në llojin e saj. Nëse referohemi këtu historisë së musicalit në Shqipëri, kam përshtypjen që është e para në historinë e saj që vjen live, drejt për drejt, duke filluar nga interpretimi i aktorëve të këngëve, por gjithashtu edhe nëse referohemi orkestrës dhe muzikës që ajo performon në skenë. Një ngjarje, le të themi, teatrore shumë e veçantë për sa i përket këtij lloji zhanri. E vërtet, ashtu siç e the edhe ti, domethënë kam përshtypjen në gjithë historit e musicalve që janë vënë në Shqipëri, të paktën atyre që janë tentuar, kam përshtypjen që ky është i vetmi në llojin e tij që është me këngëtarët të cilët këndojnë live, pra me mikrofona dhe çdo gjë është live dhe orkestra që ekzekuton live çdo pjesë të muzikës. Besoj që është një eksperiencë e re për publikun shqiptar dhe që për mendimin tim duhet të vazhdojë edhe për mendimin e shumë njerëzve të tjerë duhet të vazhdojë të bëhet një traditë në teatrin tonë shqiptar, sepse ne pak a shumë nuk jemi të rrahur shumë me këtë pjesë teatri, le ta themi, sepse është teatr dhe muzikë dhe publiku nuk ka shumë informacion për sa i përket këtyre lloj zhanreve të teatrit dhe besoj që producentja Ilirana Basha dhe Basharti kanë bërë një punë shumë të mirë për ta sjellë afër publikut, bashkë me regjisorin Altin Basha kanë bërë një punë shumë të mirë për të edukuar publikun me një lloj tjetër zhanri të teatrit. Dhe në fakt, Donald, nëse referohemi gjithë punës që keni bërë duke parë edhe pamjet, më duket sikur keni dalë nga cirku i diellit. Është një trup shumë e famshme në gjithë botën që bën spektaklet më të bukura dhe nëse referohemi edhe këngëve që ata performojnë, janë pak a shumë të kësaj natyre që ne sapo pam. Duket një punë shumë e madhe, duket një punë kolosale, bërë me shumë dashuri, mi të gjitha kur janë aktorë që këndojnë dhe jo këngëtarë, siç jemi mësuar të shohim. Po e vërtetë është një punë shumë e madhe, është gati 1 orë 40 minuta spektakël live dhe ta mendosh që është bërë në një kohë shumë të shkurtër. Do të thënë, nëse marrim edhe pjesën e punës që ka bërë Kori me zyrsh Suzana Turkun rreth 1 muaj e gjysëm ka ardhur një produksion rreth 1 orë 40 minuta dhe besoj që është një arritje për edhe për ne aktorët, sepse e them për vetëm që jam këtu, unë është hera e parë që unë arrit të këndoj në një teatr, në një shfaqje live me mikrofon dhe me orkestër live, sepse gjithmonë mund të kemi pasur eksperienca të ndryshme në shfaqje. Po, tendenca të vogla duke kënduar a cappella ose duke pasur një bazë mbi vete, por gjithmonë playback, por të arrish të përshtatesh, domethënë të hedhësh zërin dhe të kesh aq vesh të sakt për të dëgjuar orkestrën kur duhet të futesh dhe kur është momenti yt, kur duhet të respektosh baterinë, basin, kitarën, të cilat për mua ishin gjëra shumë të reja. Besoj që ja kemi arritur dhe besoj për çdo njërin nga antarët e asaj shfaqje duhen komplimentuar gjithë nga i parë deri në fundit. Isha atë edhe për publikun dhe kuriozitet të ti, na tregoni diçka specifike se përket rolit që ju keni në këtë musical. Atëherë roli im është roli i Herodit, është mbreti Herod, pra në historinë e le të themi Krishtit, Herodi është një lloj kukulle, pra është një mbret kukull, pra nuk ka një post funksionari të sakt, sepse është i komanduar nga të gjithë ato apostujt të cilët udhëheqin gjithë pjesën e Krishtit edhe bëjnë atë qeverinë e tyre dhe në momentin që vjen Krishti vjen tek Herodi është thjesht një kalim ose është një kalimtar tek ai sepse ai nuk mund të ketë asnjë gjë në dorë për të vendosur mbi Krishtin dhe thjesht ka një moment tallje, pra ai e tall Krishtin sepse nuk beson asgjë nga ato që ai bën, sepse edhe në tekst kur i këndon ai thotë domethënë që ma provoj që ti je hynor, ma provoj që ti nuk je budalla, pra ma kthe ujitin tim në verë ose ec përmes pishinës time. Pra këto janë fjalët që thotë edhe kënga. Po, janë fjalët që thon këngë, i që thotë Herodi dhe me këtë arrin të kuptosh që ai është një le ta themi në thojza një budalla sepse nuk di asgjë për çfarë ka bërë Krishti ose për çfarë do të bëjmë më pas. Megjithatë Donald, ju keni pasur mundësi ta jepni këtë shfaqje në Art Urbina para këtij viti, pra në le të themi para se të mbyllte viti i vjetër. Si është pritur nga publiku
që e ka parë. Si që the është dhe në Art Turbina, sepse është kjo është një produksion privat i Shoqatës Bashart, dhe për, duke mos që një produksion i teatrit kombëtar vetë, shikohet pak me skepticizëm ajo ardhja ose mbledhja e njerëzve, por unë kam vështypjen që ka pasur goxha interes edhe në trenet e para kanë qenë gati full, të gjitha netët kanë qenë sold out, dhe shpresoj që edhe këto dy net që janë, domethënë sot edhe nesër, të kemi një interes të publikut dhe besoj që do jetë i lartë, sepse të ndjell vetë tema. Domethënë është një temë pak a shumë. Po që shkon paralel me Krishtlindjet, me festat dhe mbylljen e vitit. Po edhe është specifike, domethënë Krishti, ai kurioziteti, është një gjë e re që publiku, të paktën shqiptar, nuk e ka parë në këtë anë, pra një musical të sjellësh historinë e Krishtit në një musical duke e kënduar, mund të ketë njerëz që janë skeptik, mendojnë se si do të vi, si do të ruhen figurat, por unë mendoj që në të tërën e asaj figurat janë ruajtur shumë mirë, pra nuk është cënuar asnjë nga figurat e pjesës krishterimit. Do Donald, jemi në minutën e fundit, për para se të ndajemi, edhe njërë kujtojmë datat. Atërës, me datë 5 dhe me datë 6 janar në orën 19 në Teatrin Art Turbina, pra sot edhe nesër, do t'jenë dy netët e fundit dhe ftoj publikun që... Dhe kë fton ti specifikisht të ndjekë datë? Dhe unë ftoj specifikisht nipin tim Heliosin, me gjithë sa i nuk do ketë mundësin që dvita shoj, po unë e përshëndes shumë nga ekrani. Elios, të dua shumë. E përshëndesim ne Eliosin. Besoj se të kanë ndjekur edhe. Besoj që po më ndjek gjithmonë. Është fan si më i madh. Në fund e plot. Fan si më i madh. E përshëndete. Vetë kisha bërë edhe më herët. Faleminderit shumë Donald që ishim me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Donald. Dhe shumë suksese sot. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues dhe dëgjues, të cilët na keni ndjekur për 3 orë ditën e sotme me mjaft tema interesante. Ne ju urojmë ditë mbar vazhdimi, ju lëm takim sërish nesër në orën 6. Dhe përveç Heliosit, shikuesit ton më të ri që është nipi i Donaldit, falenderojmë gjithë ata që na kanë ndjekur ditën e sotme, sigurisht do të takohemi sërish nesër në orën 6. Paçi fat.